Shënohet një tjetër rast pedofilie në kryeqytet. Uniformat blu dhe patrulla e përgjithshme janë alarm për arrestimin e dy personave të dyshuar. Ka mjaftuar denoncimi dhe shpjegimet e dhëna nga një 12 vjeçare për të ngritur në këmbë sërish policinë e kryeqytetit, pasi dyshohet se dy pedofil kanë ndjekur e kanë tentuar të përdhunojnë në ashensorin e pallatit një vajzë, e cila po kthehej nga shkolla. Vajza e cila ka bërë denoncimin në shoqërinë e prindërve dhe psikologës në policinë e Tiranës, është nxënëse e shkollës Fanoli në Tiranë dhe pasi po kthehej nga shkolla në mesditë, është dhunuar nga dy persona tashmë të shpallur në kërkim. E mitura kërkoi ndihmë në sallën operative me anë të një telefonate, se dy persona e kishin ndjekur dhe tentuar ta përdhunojnë ashensor, çka ka bërë që menjëherë të jepet urdhër urgjent për ngritjen e pozbllokjeve të veçanta me informacione dhe karakteristikat e dy personave të dyshuar. Ngjarja është shënuar në ashensorin e pallatit ku banonte 12 vjeçarja, në rrugën Qemal Stafa. Deri më tani janë shoqëruar disa persona nga patrulla e përgjithshme, ndërsa burimet nga uniformat blu të Tiranës konfirmojnë se personat janë identifikuar dhe pritet arrestimin nga momenti në moment. Rasti i fundit i pedofilisë ndodhi ditën e shtunë, ku Enkeledos Mejta i mbajti peng për disa ditë një fëmijë 10 vjeçar.